Ate që nuk e bëri vitin e kaluar përmes barazhit, synon që ta bëjë këtë sezon duke u inkuadruar në Super League direkt nga vendi i parë. Klubi i futbollit Vushtria, që kryeson në ligën e parë, synon që këtë pozitë ta mbajë deri në fund të kampionatit. Optimist që forma mirë do të vazhdoj edhe në pjesën e dytë të sezonit, është edhe ndihmës trajneri Burim Sadiku, i cili foli rreth synimeve dhe përgatitjeve që klubi i Vushtrisë po bën pak ditë para fillimit të pjesës pranverore të garave. Dy synimet e klubit që janë rikthimi në Super League, na pret një sezon shumë e vështirë. Realisht klubi nuk e meriton me qëndrum këtë ligë, është organizimi i mirë i kryesisë, stafi i mirë i punës me trajnerin Samuel Nikaj. Mendoj dhe shpresoj shumë që kanë me pas vazhdimësi ndeshjeve të mira. O shumë e vështirë kjo ligë me luftë futboll, se nuk ka terrene të mira, po mendoj që kanë vazhduar me rezultate pozitive këtë sezon. Edhe kapiteni Labinot Osmani, si një ndër futbollistët me më së shumti provojnë në ekip, dhe portieri Fabio Gjonikaj janë të bindur se Vushtria do të kthehet në Super League pasi ka një skuadër të fortë. Cili jon ka qenë rikthimi prapë në Super League, siç e dinë edhe vjet barazh se kemi pas atë fatin që shkina menu na, por si vjet jemi të njëjtë ma mirë gati dhe shpresoj që edhe këta 6 muaj tjerë të na ecë qysh kemi bo plan. Shpresojmë që po, do më thonë objektivi jonë dihet që është vetëm dalje në Super League. Edhe kryesia, do më thonë, kemi marrë 2-3 bleje, 3-ja lojtarë të Super League-ës që kanë ardhë dhe besoj se do të diskutojmë gjithë në Super League. Ish kampioni Kosovës në vitin 2014, Vushtria të djelen fillon misionin e inkuadrimit në Super League, ku do të përballet me skuadrën nga Lipjani, KF Arberia në stadiumin Sami Kelmendi. Vushtria njihet për tifozërinë e zjarrt, ku në çdo ndeshje, edhe tani në ligën e parë, mbledh shumë tifozë në stadium.